të them pikë parë që Partia Demokratike është e hapur për hetim, për çdo hetim, për çdo çështje. Procesi duhet të jetë sipas ligjit dhe transparent dhe ne do ta monitorojmë dhe po e monitorojmë me kujdes se çfarë po ndodh. Duhet të bëj thirrje të gjithëve të kujtojnë se sipas kushtetutës dhe ligjeve të çdo vendi civilizuar, sipas kushtetutës dhe ligjeve të Shqipërisë, Xhelal Mziu është i pafajshëm për sa kohë që një gjykatë e vendit nuk është shprehur ndryshe dhe duhet të theksoj se kemi besim të plotë te drejtësia. Ju e dini që Partia Demokratike po organizon një luftë fort opozitare për të mundësuar ndryshimet në këtë paketë dhe tërheqen nga propozimet e rrezikshme që e shtyn vendit drejt një krize ekonomike. Padyshim këto shqetësime që kanë të bëjnë me faktin që çdo shqiptar me buxhetin e 2014 do të paguajë më shumë dhe se jo vetëm që nuk do të ketë vende të reja pune, po do të rrezikojnë ato ekzistuese, kanë mbështetjen e plot të Partisë Demokratike. Pra i mbështesin fuqimisht të protesta, natyrisht kur Partia Demokratike të organizojë protesta, do ta bëjë këtë në mënyrë të hapur dhe me thirrje të hapura. Zoti Basha, keni ndonjë koment në lidhje me arrestimin e kryet bashkisë Kamzës? Po jemi informuar dje për këtë veprim.